Pas një takimi me homologun e Tigrit, kancelari Gjerman ka folur edhe për bisedimet Kosovë-Serbi, në të cilat shteti i tij është involvuar fort, po punojnë shumë për të zgjidhur situatën vërtet të vështirë mes Kosovës dhe Serbisë, ka deklaruar kancelari Gjerman, raporton Deutsche Welle. Scholz ka thënë po ashtu se shpreson për përparim në grindje Maqedonie e Veriut Bullgari. Kancelari Gjerman Olaf Scholz, muajin e kaluar në Bruxelles, ka qenë pjesë e përpjekjeve me presidentin e Francës dhe kryeministrin Italisë për t'i bindur kryeministrin Kurti dhe Vučić që t'i zbatojnë marrëveshjet e Bruxellit, aneksin e Ur dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Pas këtij takimi pritet që pas nesër në kryeqytetin evropian të takohet kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë. Gjithashtu Scholz tha se është e nevojshme të shtohen drejt afrimit të mëtejshëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilave u dha premtimin për antarësinë pikërisht 20 vjet më parë në samitin e Selanikut 2003.